My love. Tu regra kam dostorom gde ti majt kulli dunjar me ngjernu. Ba që është të bezëm dhe qimi do sëktarë ku famit i kulli dunjara më ngjit. Dhe mi të vi që arra i saj ku famit i policia së të janë a mu helmit në poqde. Alla e grekam që madre dhe më bëjnë që majtë kulli dunjara më ngjit. E mi alma mu famum ki tram dhe Amerika që s'karna. E tim dhe Rusia që s'karna. Oh, am ioia ki da chim de sorta mamă felul ușne? Ai, min, mi se nimi. Au biror mamă, gumă mamă, gamă mrege fata chim mi selim gadi tu. Ter khot khot. Wala ga yak taqa waqta bigit tu mrege fasal kamul. Mugum ter khot, ter khot khot ter khot. My love. Kuria gra kham dostrom gda chim un sel ku. My love. Tu regra kam dostrom gde ci majt kulli dunjar mingernum. Mu fami ana. Au nakhin du diga. Yak. Nak khama khandana. Yak. Usun to usun. Du. Nak isuna musu. Wa izun to sayku. Yak. Du. Se dakha kha dakhal ba shuna. Shooting. Tawal akhir shek video yurt bilu. Aha. Tawal akhir shek changate. Intke. Nagım şes. Darak ustara yiyorum. Dolay çizim izleyin. Bol bin de. Bak Kur'an kurşuma ya. İşkum. Ne mu fahamın çima yedip çizdira? Hem yalma fahamın ki Amerika'da Putin çizgi.